Si ndodhi që marrëdhënia juaj po përkeqësoj dhe mbritet deri në ndarje? Cili ishte motivi? Kjo pa të ardhë që në Shqipëri, po nuk e kishë unë mundësin që ta lesha. Pse? Po babi kishë vaj, i mërë të malë që unë s'kishë ku më galo, që këshu. Më vlezdin të ishë në Itali, me familjet. Nuk kishë ku t'ja majë, thajë të bëj këto letrët edhe të Po me shikoj. ndonjë nga vlezrit, fole? Po edhe vlaj i tretë që kam. Alo. Atëre, vllai në momentin e parë të mirë kuptoj, apo jo? Po edhe që në Shqipëri e kupton të që unë nuk shkoja në dakord, po hase veta marë, hase kësho është mentaliteti e shqiptarëve. Dhe pastaj e pat edhe vllain kundër. Po u kthy edhe vllai kundër. Sepse ish burri, i ktheu gjithë njerëzit e mi kundër. Si u ndave? Çfarë zbulove? Që në Shqipëri e kishe marrë vesh nga vllai Haronit, që ky shkonte me ato trupëve, i prishte lekët andej, edhe s'pyste fare për mua në Shqipëri, as për të bërë dokumenta, as për nevojat e mia, as i gjë. Edhe unë e shifje që burri edhe konati punashin bashkë, i shifje lekët sa kishe pra burri, sa kishe pra konati. Edhe ku nati e thanë të edhe pa problem. Edhe mos ju vesha unë pse. A, kjo i len lekët për restorantët, për lojnët, për rrugëvët. Pastaj, kur ishte rasti i asaj videos? Po, ishte kjo rasti tjetër para 4 vitëvët, Në Itali. në Itali. Çfarë ndodhi? Vjen kushëriri i shborit për 3 muaj. Edhe burri im punonte me shqiptar, e kishte padron. Më lidhshin lule në pyll. Kur vjen ky kushërir i Haronit, Haroni nuk shkon 2-3 ditë në punë. Pra ti me ishburin drejtë në shpi, ndërkohë kushuriri i burit bashkë me pronarin shkuan për të mbledhur lule. Kur shkon të Haroni më Ku te shkon të Haruni? Dhe gjatë kësaj kohë, ata bisedonin. Po. Dhe në një nga momentet, që fërndo? Kalojnë ato që kalojnë për dita, që janë ato që janë për dita në rrugët, se ikshin shumë herët në 3-4 mjesit. Prostituta. Po. Dhe thoti, shef thoti që janë të rrugës, këtu i kam lanë unë lekët me gjithë haronin, për 4 vjetë. Edhe i thot që, po si ka mundësi që ju të dy të martu, me fëmi, t'i bani këto gjojë në Ti nuk e pak. besove këtë, në Po, momentin e para, apo jo? këtë qënë e kishtë e i mojë gjusë që në gjanë të zanjët tana. Kishë në gjurë shumë lafë kë prej ndrit e Haronit që më shashin po mu, më fajsoshin për lejkët po muve gjithma, që i prej shumë e kam fajnun me gjithdo vend. Ky djalë ishte kushëriri i ish bashkëshortit tënd. Dëgjonte gjithë këtë histori dhe një ditë për të bindur ty që janë të vërteta, vendos që ta filmoj me video pronarin e burrit tënd. Dhe vjen dhe ta tregon ty. Ti kur pe këtë video, ku pronari tregon të gjitha gjërat, çfarë mendove? Nejta e javë këshu e durova këte gjë, të edhe imbje vetëm, pa e të regu ish borit, edhe i thashtit kushëririt borit që unë nuk mund të majmë o këte sekret, se ju betovë këti që zdoja të regoj e kur, as Harunit, as Njonit, që këmë kishe të regu i sekret. Dhe a the, Edhe ja thash. si reagoj Shumë keqë, bëndë së kur ishte shumë i nërshëm, shumë i sinqertë që s'kishtë se ekzistante kjo gjë. Të unë i thash dhe marrë direkt vlajnë tem, qimin, sa e kishtë të merë, atë e se vedhëm vlaj i tretë qimi, që nuk flasë djerë mësot. A i ka qenë gjithmonë për krahash nga unë. Ja të regoj qimi të histori, s'kishë gudzim t'ja tregoja babës.
ai më mirë kupton, më beson, edhe thot, po, ti do ndash më atë. Do fleson më babën, flet të vlaj më babën, edhe babë bëjnë dhe akart, okej, okay, në qafë se e ka bëhë këtë gjo, okej, okay, të marrë fund. Unë përshkoj kë familja ish borit. Shkon niset për të shku, kthehet mrapsh, edhe kthehen gjithë kundër. Jo, da ndalëm të të ndamen. Së ndashta, këtë qëmëni që të regoj, më sketë një qëllim tjetër. Kushërir i borit, më sketë një qëllim për vete, që të bëj gocën për vete, që t'i ndaj. Në bën presion, në qofë se e lenë, t'i s'ke për të pa kur, i jenë, si the mamës i e. Edhe mu vetë. Pavërësisht që kisha shumë vite që po e vuja këte në familjen e ishborit, në borin, edhe i thoi mamës du të lojë.